experience really si trajnimi, si po përjeton me këtë experience. Për shëndetje, si fillim duhet ju falenderoj juve media që jeni gjithmonë afër nesh apo na suportoni. Për mua drejtimi i ekipit U18 është një eksperiencë e re, po ashtu është privilegj dhe kënaqësi të punoj me këtë staf mrekullueshëm që ka krijuar shoqata Vllaznia Volleyball. Po është dyfish kënaqësi të punoj me këto vajza fantastike me një grind të jashtëzakonshëm që kanë për sportin e volleyballit dhe dëshirën pa pamë. Kampionati ka nisur mirë, do të ketë një ecuri në javën e ardhshme. Besoj që do të ketë të njëjtën ecuri. Në javën që kaluam pat me një fitore 13-0 kundrejt një rivali direkt tonit, i cili ishte Teuta Durrësit. Pse jo mos të fitojmë edhe këtë javë kundrejt Ministrisë Sportive Durrësit që e kanë në Shkodër, por mos harroj të theksoj që objektivat tonë kryesor janë që prodhimin e elementit të ri që Shkodra ka traditë. Është vështirë për ti gjenur, sepse ka shumë sportet cilët ankohen dhe po për një problem në njësa elemente për shkak pikjes. E vështirë është sepse ne po punojmë fort, por besoj që ai që punon zjarr diçka ndritë, ne po kërkojmë përdit elementa të ri, edhe puna jonë besoj që do na dalin pa. Ne po punojmë ditë a ditë fort, kështu që besoj që do të kenë rezultat. Zjarr lojtarët e lëkurë është objektiv kryesor, por besoj do titullin kampion personi. As bëhet fjala është synimi jon, po punojmë përdit për titullin kampion, as bëhet fjala që titulli kampion do të vinë Shkodër. Fitore për ndeshjen e radhës. Besoj që po, do të fitoj me MSD-n, më premtoj një fitore këtu në Shkodër, gjej rast të ftoj edhe publikun shkodranti, ftoj në Shkodër, shoj një ndeshje të bukur, ne ti kënaqim me një rezultat, po jam i bindur që tifozët nuk do të mungojnë. Faleminderit. Faleminderit.